duhet patur parasysh që ka shumë ngjarje apo momente historike të cilat ishin lënë krejtësisht në arres, ose njihen shumë pak ose nuk njihen fare. Ka shumë, po themi, vende arkeologjike të cilat praktikisht nuk njihen. Jo më larg se para 2 apo 3 javësh në Shqipëri ne arritëm të tregojmë ekzistencën e më se 210 tumave prej guri. Dhe dikush do të pyese çfarë janë tumat prej guri, janë varre që kanë të njëjtën logjik siç kanë qenë, po themi, piramidat e Egjiptit. Janë edhe këto varre të ndërtuar për prijesit e kohës. Janë rreth deri 5000 vjeçare. Janë zbuluar mbi 210 në veriun e Shqipërisë. Absolutisht që ky kërkim duhet shtrirë edhe në Kosovë, sepse të paktën sipas burimeve që un kam, të tilla ka shumë edhe në Kosovë, sepse është logjika kulturore që ndjek e njëjtë, logjika një popullsie të njëjtë që ka ekzistuar dhe vazhdon të ekzistojë edhe sot. Sigurisht pastaj ka shumë tema të tjera, ajo që un është një temë që un e kam shumë për zemër, lidhet me gjuhën ilire, cilën un prej rreth një viti e ca, 2 vjetësh po përpiqem ta lumtoj me disa fakte mjaft interesante. Pastaj ngjarje ka pafund. Ne shumë figura historike kishim lënë krejtësisht më njan apo nuk i kishim treguar kurr. Kanë dalim kjo që keni hulumtu ju në teren me librat shkollor, në zonë se të zilin mësojnë historinë Kosovë dhe në Shqipëri? Librat shkollor të këne janë të dobet, për hirë së vërtetës. Janë të dobet, ne nuk marim asgjë nga, po themi, nga jo që vërtet kemi. Kemi shumë shumë nga që japim fëmijëve tanë. Ka drojtje, ka paaftësi, ka dhe keqa dashësi për të ambuluar historinë, edhe nga vetë qarqet. Dhe ne, ngjarjet që janë thelbësore i marrim në mënyrë shumë të përcipt në mos edhe nuk i njohim fare. Shpesh ndodh kjo edhe për të mbajtur. Për shembull, cilat ngjarje thelbësore? Po po marrni rast. Revolucionin e ndodhur në 1821-shin, atë që ne e njohim si revolucioni që çoi në krijimin e shtetit grek. Në atë ngjarje historike, nga 100 heroj 90 janë shqiptar. Kjo nuk është diçka që e themi ne, kjo është diçka e faktuar, dhe ne këtë e përmendim shumë pak, e tregojmë shumë pak. Nuk e di, po flasim, shumë më shumë duhet flitet në Kosovë për Kopiliçin, i cili është arbëror, nuk është as pak serb, dhe është një histori sërish me rëmbyrë, dhe si këto, ka pa fund shumë të tjera. Kush duhet me shkru historinë, Maren? Historinë duhet të shkruajnë historianët, arkeologët, ata që duan vërtet vendin. Nëse politika fut duart në histori, atëherë nuk është më histori, është një histori e deformuar. Por sigurisht, historianët dhe arkeologët duhet të jenë njerëz që duan ta bëjnë me profesionalizëm, me dëshirë, me përkushtim, me vullnet dhe me zemër punën e tyre. Sepse ka shumë historian në truhet shqiptare, por shumë prej tyre mund të kenë dhe dëshira dhe interesa të tjera. Duhet kemi parasysh që jo pak herë fqinjet kanë hedhur para tek qarqet tona shkencore për të blerë qëndrimet e tyre. Kjo është e pafalshme.